Një tjetër vlerësim për muzikantin e talentuar Shkodran Lekë Negri, sa herën nga shtëpia e parë, vetë presidenti Amerikan Joe Biden dhe zonja e parë ka falendruar instrumentistin për kontributin e ti në muzikë dhe vullnetarizm në koncertet e ti dhe mësimdhënie duke shërbyer për popullin Amerikan. Lekë Negri është vatrani përkushtuar në aktivitetet e vatës e komunitetit shqiptar në New York e më gjerë. Faleminderit për angazhimin tuaj për vullnetarizëm, të gjithë në Amerikë kanë diçka për të thënë. Kur estin përpara për shërbyer, kjo rinovon lidhjet e komunitetit dhe forcon besimin që kemi tek njëri tjetri. Vullnetarët na frymëzojnë dhe shpresojnë që puna juaj të vazhdojë të frymëzojë të tjerët për të ndihmuar në ndërtimin e një të ardhme më të mirë. Sinqerisht, Joe dhe Jill Biden.